Ok, ne do të shkojmë për pak çaste në konferencën që mban Berisha në këto momente, do të rikthehemi me lidhjen direkte me kolegen Sara pas pak. Lekaj Fir 46 kilometra. Hap tendrin me 320 milion euro. 7 milion euro kilometri. Në një kohë kur ndërtimi autostradës nga e para në fush kushton gjithsej maksimumi 3 milion euro. Maksimumi. Ten të çmendur në vjedhje. Dhe më thoni mua çfarë urgjence ka aja, a udhtoni ju në taks? Ajo është taksi më i lirë në Shqipëri për të udhëtuar. Unë udhëtoj. Po pse nuk zgjeron rrugën Tiranë-Durrës? Po pse nuk zgjeron rrugën Shkodër-Lezhë? Këto dy janë akset më problematike për Shqipërinë. Aksi Shkodër-Lezhë ka fluksin më të madh pas rrugës Kombit. Është e dyta rrugë me aksin me fluksin më të madh të qarkullimit pas rrugës Kombit. Me dy korsi dhe çdo ditë aksident. Këtu me 5-6 korsi gjerë në Lushnje dhe pastaj me 4 korsi Lushnje Fir dhe që s'ka kur blokim dhe që s'ka kur asnjë lloj problemi, por bëhet duhet vjedhim me në krye Ligj fushën. E mërët vesh, u kryo konsorciumi me në krye ligj fushën për të ristrukturua. Mërë me to, qëta që ujmë ne, një rrugë me 7 milion euro kilometrin. Prandaj nuk rriten pensionet, prandaj nuk rriten rrogat, prandaj ne zbresim çdo ditë më shumë, prandaj shqiptarët largohen si të varfër, prandaj shqiptarët largohen çdo ditë më shumë nga Shqipëria. Prandaj studentëve nuk u afrohet asnjë mbështetje. Këta janë vërbur nga pasurimi i tyre. Si e justifikon ajo para qytetarëve shqiptarë këtë tender? Në fush, e tëra, Lekaj, Fir. Në fushë e tëra. Dhe në një pjesë dërmuese ka rrugë anësore, ka rrugë, ishte rrugë e vjetër. Normale fare. Këta kanë humur çdo sens. Këta janë totalisht, pra edhe Shqipëria është në fazë eksplozive. Së ndalin kërkun. Për protesta, kur dhe ku do të zhvillohet kjo protest, a do tjetë ku vendi, parlamenti, vendi radhës, ku do të grumbullohen qytetarët? Protestat sot është mbledhja kryesis dhe në mbledhjen e kryesis unë do të sugjeroj vendimin për protestën e radhës. Europa vjen në Tiranë, Shqipëria duhet të vijë në Europë në Tiranë. Koncepti im ky është. Për të paraqitur të gjithë këto probleme të tmerrshme me të cilat përballen shqiptarët në mënyrën më paqësore, më dinjitoze, dhe duke garantuar asnjë lloj vështërsie përveç se mikpritje për samitin e krerëve të qeverive dhe shteteve të vendeve të bashkimit evropian, por duke nderuar Shqipërinë me një përfaqësim tjetër nga ai që bën Edi Rama, të qytetarëve shqiptar për të sjellë në arenë apo në tryezë në arenë të themi
problemet e të mërshme madhore me cilë përbalin shqiptarët sot, nga një plaçkic si voc, nga një plaçkic i nga një njëri që ka këthyë në fiktive, ka vendos monizmin politik në Shqipëri, dhe njëri që vjedhë në mënyrën më të paimagjinueshme fondet publike dhe pasurit publike të këti vendi. Tani cila do jetë dita, unë këte do të përcaktoj kryesia partisë, por kjo është një rast për gjithë shqiptarët, për të madhë dhe të vogël, për të çdo, për burra, gra, tri, treja, demokrat, opozitar, socialist dhe të gjithë,